Cili është mesazhi kryesor i raportit që prezantuat në Komisionin e Punëve të Jashtme? Mesazhi kryesor është që parakushtet e përcaktuara për hapjen e negociatave të antarësimit të Shqipërisë në BE janë përmbushur. Kjo nuk do të thotë që puna ka mbaruar. Ne e dimë që ka probleme. Po, ka probleme me krimin organizuar dhe korrupsionin. Edhe reforma në drejtësi është në zbatim e sipër, por nuk është zbatuar gjithçka. Pra ka kaq shumë punë përpara. Duhet të përqendrohemi te çështja e pronës tek rritja ekonomike, punësimi dhe shumë kritere të tjera. Së pari për qeverinë e Tiranës, por edhe për ne. Për të mbështetur dhe për të promovuar këtë punë, nëse ajo shkon në drejtimin e duhur, por parakushtet për hapjen e negociatave janë përmbushur dhe ky është qëndrimi i pothuajse të gjitha grupimeve politike në Parlamentin Evropian dhe Komisionin Evropian. Herën e fundit që ju kam intervistuar, ju folët për një proces dy-dimensional. Në njëra anë, Shqipëria duhet të paraqesë rezultatet e mëtejshme në fushat që ju përmendët, gjyqësorin, luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, por nga ana tjetër duhen bindur shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Ju tha që eurodeputetët, si ju, duhet të shkojnë në shtetet e tyre anëtare për të bindur parlamentet e tyre. Mendoni se i keni bindur Bundestagun që Shqipëria e meriton hapjen e negociatave? Jam bindur që së bashku me David McAllister ne kemi bindur Bundestagun, edhe pse i përkasim grupimeve të ndryshme politike, ne shkuam si vëlezër me një qëndrim në Berlin. Dje fola dhe me disa kolegë të Partisë Popullore Europiane, ata mendojnë se Shqipëria e meriton hapjen e negociatave, por nga ana tjetër asgjë s'është e sigurt derisa të merret vendimi përfundimtar. Kjo pasi shtetet anëtare tentojnë të gjejnë kompromise, nëse disa prej tyre kanë rezerva në këtë drejtim. Ju e dini që formulimi i draftit aktual për Shqipërinë thotë që Këshilli është në favor të hapjes së negociatave, por i kushtëzuar me raportimin e Komisionit Evropian. Në prioritetet e ndjeshme ku shtetet anëtare duan të jenë të bindura plotësisht që ato janë plotësuar para se të fiksohet një datë për hapjen e negociatave. Për mua më e rëndësishmja është që Këshilli të hapë negociatat, edhe pse mund të ketë disa kushte, nuk e uroj një gjë të tillë për ndoshta. Por ky që është që vendimi përfundimtar të mos kthehet sërish në Këshill, nëse Komisioni duhet të raportojë sërish në Këshillin e Ministrave, atëherë kjo do të thotë që negociatat nuk do të mund të konsiderohen ende të hapura. Por me gjithë ato ju mbeti një optimist që Shqipëria dhe Maqedonia të martën ardhshme do të marrin një lajmë të mirë? Nuk jam naiv, jam i informuar se ç'ndodh në prapaskenë dhe shoh që ka shtete anëtare që nuk e kanë shumë për zemër që të japin dritën jeshile tani. Ka disa që duan të presin, disa u frikson proceseve zgjedhore në vendet e tyre, por shumica e shteteve anëtare janë të qarta mbi këtë pikë dhe kjo nuk ka ndryshuar edhe kur politikanë shqiptar tentuan që të bindin shtetet anëtare, që duhej treguar kujdes për këtë.